Në këtë muaj të shenjtë Ramazanit, në çdo derë që trokitëm këtu në Kumanov, në fshatrat për rreth, ata u ndjen të gëzuar për vetë faktin se e dishin që organizata kulturore humanitare Merhamet ka trokitur dhe po mendon për ta. Pikërisht, disa pako janë shpërndarë në rrethin të Kumanovës dhe... Quhem Sefedin Zimberi nga fshati Qerkes. I falemenderoj këtë shoqat humanitare bëmirëse. Jam i knaqër, Allahu Azagjel i shpërbleft këta vlezër, këta me të vërtet që interes kanë të muslimanat edhe ju ndimojnë, Allahu Azagjel në të bot i shpërbleft me gjenet. Pas një dite sa të lodhura që dhe të bukur jemi pranë organizatës kulturore humanitare Merhamet këtu në Kumanov dhe pranë me e kam ndoshta përfaqësuesin e Kumanovës Kujtim Ismailin për të na treguar se sa ka qenë lodhshme dita sot. Përshëndetje Kujtim, sa ka qenë lodhshme dita sot sepse keni pasur një agjendë të ngarkuar? Përshëndetje, e lodhshme nuk mund thuhet pasi që mirëme me ndihma dhe është themi një kënaqësi të dalim në ndim familjarëve me nevoj. Kështu që sot filluam me shpërndarin e pakove ushqimore në rajonin e Kumanovës, kjo aktivitet do të vazhdoj edhe në teritorin e Maqedonisë ditave në vazhdim. Do të thotë, në përgjithësi, vetëm Kumanov, vetëm se ka filluar sot, edhe në ditave në vazhdim, do të 30 ditë, Ramazani do të ketë në përvendet të ndryshme. Po, ashtu është në për gjithë teritorin, më thonë do të përfshirë gjithë teritori i Maqedonisë. A është kjo hera e parë që Merhamet në Kumanov bën shpërndarjen e ndihmave ose? Kjo aktivitet dhe aktivitetet tila humanitare tashmë në shoqatën tonë janë bërë edhe traditë. Kjo aktivitet vlen të theksojt se ishte në bashkëpunim me shoqatën humanitare IHH nga Turqia. Oh.
ha insani yardım vakfı olarak. Ramazani vërtet e don humanizmin dhe ne me shokët po e bëjmë këtë. Shpërdarjen e pakove po e bëjmë në Maqedoni. Allahu na e pranoft si gest fisnik dhe urime Ramazanin. Paketi hazırlayıp buradaki kardeşlerimize biz dağıttık. Allah kabul etsin. Ramazanlarını tebrik ediyoruz. Onların Ramazan coşkusuna biz ortak olmak istedik. Onların yüreklerine dokunmak istedik. Hepsine selam ediyorum. E kush nuk do t'i donte sofrat plot të mbushura me ushqimet e preferuara, sidomos që gjithë se cilin nga ne. E pikërisht në këtë muaj të shenjtë Ramazanit, kur gjatë gjithë ditës qëndrojmë të uritur dhe të etur, që në fund të fundit të ulemi në sofrat e përbashkëta me familjarët dhe të ushqehemi me ushqimet e tona të preferuara. Sidoqoftë, momentalisht jemi në kampin e refugjatëve në Tabanoc, për të parë se çfarë ushqehen ose me çfarë ushqehen në fakt po të njëjtit. Pikërisht, organizata kulturore humanitare Merhamet, si çdo vit tjetër edhe këtë vit, do t'i gëzoj fytyrat e muslimanëve të cilët qëndrojnë brenda këtu. Se si do t'jetë atmosfera të Po pra miq të dashur, jemi në kampin e refugjatëve këtu në Tabanoc, së bashku me mua është edhe përfaqësues i Merhamet, organizatës kulturore humanitare që tashmë tërë ditën e kemi kaluar së bashku me to dhe kemi arritur deri në iftar, është Muadin Limani ku do na flet pak më tepër rreth aktivitetit të shpërndarjes së ushqimit pikërisht për këta refugjatë. Muadin, përshëndetje, faleminderit që je së bashku me ne. Përshëndetje. Më lejoni së pari herë nëpërmjet kanalit tuaj të veshjes gjithë muslimanëve të urojmë këtë muaj të bëkuar, këtë muaj në Ramazanit. Tani, si çdo vit, do më thonë prej 2015-ën, ne ende vazhdojmë me aktivitetet tona në gjatë muajt Ramazanit. Ja, si që shini prej dje, kemi filluar në Tabanos tu me refugjatët. Do më thonë prej 2015-ën, që 4 vite plota, jemi për gjatë muajt Ramazanit, tu që janë refugjatët nga Siriat, do më thonë nga linja mesme që janë këtu. Do më sëllim për iftar. Do më thonë, si që dini, vitin e kaluar, do më thonë, një muaj Ramazan, për çdo ditë po kemi sollur ushqim, dhe si që dihet me përfunduam vitin e kaluar e përfunduam me sofrën e Bajramit, do më thonë, edhe si vjet përsëri prej dje kemi filluar,
deri fund muajit të Ramazanit do të vazhdojmë me këtë aktivitet dhe patjetër padyshim që aktivitete tjera. Dhe në fakt gjatë viteve të kaluara ka pas më tepër refugjat këtu në kampin në Tavanov. Si vjet po shihet që është një numër pak sa më i vogël se vjet dhe par vjet. Sigurisht kanë gjetur rrugët e tyre për të shpëtuar pak më mirë ndoshta. Padyshim, domethënë për çdo vit numri zvoglohet. Domethënë vitet e kaluara ishte numri më i madh, si vjet këtë vit është numri shumë më i vogël. Domethënë si gjithë ato kërkojnë rrugën e tyre për të dalur, për të larguar, për të ikur në Evropë, për të filluar një jetë të re, një jetë më të mirë. Kështu që edhe këtu është numri është zvogëluar, në anën tjetër mirë është që është zvogëluar, se ta në kohën neve të mendjen jonë që ndronë këtu se çfarë gjende janë, ku janë. Kështu që edhe këtë vit do të jemi këtu në Tavanos dhe gjithë Maqedoninë që do më thëmë me projekte tjera për gjatë muajit Ramazan. Atëherë ne ju dëshirojmë sukses dhe vazhdoni edhe më tej me punën e juaj të palotshme. Ju faleminderit edhe juaj. Juaj që të ankohen, dhe më thonë, vitin e kaluar, të ankohen jeni me ne, ku jemi ne dhe ju ati, dhe më thonë, zbashku, do mundohemi që të ndihmojmë gjithë refugjatëve dhe skamnorëve që janë në Maqedoni. Dhe gjithë shka që duhet, do të jemi së bashku, atër mirë së dashur, kjo ishte Pranë, që ndroni edhe më tej me ne.